Por, për me marrë shpërblimin me 3 seanca gratis, duhet ta kesh follow në Body Center. E ke follow? Po. Hajde ta shohim. Në Instagram. Okej. Përshëndetje, mirë të emisioni 05, jam në Sheshin e Ferizajt. Jam sot këtu për të dhuruar shpërblime nga Nea Body Center. Nea Body Center, qendra e dobësimit, gjindet tashmë edhe në qytetin e Ferizajt, me lokacion në rrugën e Reçakut, saktësisht në kompleksin Nderimi. Nea Body Center përkujdeset për mirëmbajtjen e trupit tuaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit, ju? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisioni 05, jam sot në Sheshin e Ferizajt për të dhuruar shpërblime nga Nea Body Center. Por, për me marrë shpërblimin me 3 seanca gratis, duhet ta kesh follow Nea Body Center. E ke follow? Po. Hajde ta shohim. Në Instagram. Okej. Në ndërkohë, derisa e gjeni Nea Body Center, na trego, a e përcjell emisionin 05? Po, e kam përcjellës disa herë. Okej. Hajde, okej. Do me thonë e ke follow Nea Body Center. Po ashtu edhe disa nga miqtë e tu e kanë follow, ashtu si që po. Urna, i ki 3 seanca gratis, edhe qendra e dobësimit Nea Body Center gjindet në rrugën e Reçakut, saktësisht në kompleksin Nderimi. Shumë faleminderit. Faleminderit juve, të përshëndesim. Kalofsh mirë.